Shëndetje gjithve, jemi në sesionin e 17 të rjedhës së bootcampit. Në sesionin e 16 diskutuam për gjithësisht për disa koncepte pak më të avancuara të funksioneve. Tash do të shkojmë tutje me disa tema të reja. Çka do të përfshihet në sesionin e sotëm janë këto tema që po i shihni në slide. Nolan, edhe pse e kemi përdor letin, prap kam vendos të bëj një slide ku do t'i tregoj edhe një herë çka është var, let edhe const, edhe çka janë dallimet ndërmjet tyre. Do të shohim pak me selektorët se si mund t'i qasemi në DOM, Document Object Model, si mund t'i qasemi elementeve të caktuara për mes selektorve. Do të shohim pak si bëhet trajtimi gabimeve, si mundemi me i përdorën disa keyworda për në njërë që kur ndonë dhe një gabim me u shfaq një error. Kemi mi po event handlers, që një syntax e re, S6 template literals. Kemi me po si bëhet destrukturimi i objekteve dhe vektorve. Kemi mi po pak këto një syntax object literals me disa regullat cilat duhet i dini. Sprit operatorin, rest parametrat, edhe compute property names, dhe me thonë disa koncepte që kanë ekzistu në JavaScript dhe disa koncepte që janë të në specifikacionet e reja. Tentativisht, do të mundohemi që ta ngërthejmë tër këtë materje për sot, eventualisht nëse në mbetet diçka, vazhdojmë në sesionin e radhës. Okej. Okay. Ta shohim pak varin, letin edhe konstin. Varin e kemi përdorë disa herë, nuk e po ashtë arsyshme ta shkruj edhe një herë sintaksën, e keni këtu vetëm për let edhe për konst. Deklarimi i variablave me let bëhet shu let edhe emri variablës, gjithashtu mund tjetë rasti kur edhe deklarohet variabla dhe inicializohet, është kjo e dyta këtu, do me thonë kër ne i themi për shembull let x e barabart me 10, ose vetëm let x. Edhe deklarimi konstantave, kur ne i thëjmë const edhe emri konstantës, për shembul const pi, pi, për pi në numrin matematikor, edhe mund tjetë për shembul const një emri konstantës, ku ta di e matematikës eja, e barabartë sa është, ty presjet diçka sa është, pa morë parasysh çfarë vlerë. Dhe më thonë, kjo është kur vetëm deklarohet konstanta, kjo është edhe kur deklarohet, gjithashtu inicializohet, edhe e njëta, deklarohet variabla, deklarohet edhe inicializohet. Kam një tabel këtu, kjo është shumë e rëndësishme. Nëmonë kjo të regon për keywords, për qëllës fjallët const, let edhe var, edhe të regon se në ku janë të qashme këto. Të regon se në global scope, kush është të qashme kush janë, në function scope, në block scope, edhe a mundet me ju rinda një vlerë e re. Tash do t'i shohim pak me shembuj këtë pjesë, mirë po ta elaboroj pak ma gjërësisht se qka po ndodhë këtu. Është fjala për global scope, mirë po jo global scope në script ku mundesh me përdor, po është fjala se këtu të regon për se vetëm var variabla i bëhet bind window objectit. Në më thonë na me window, nëse i kemi tre variabla, letë themi dy variabla dhe një konstant realisht. Nëse e kemi var x e barabart me 10, let y e barabart me 20, edhe const z e barabart me 30, edhe nëse tentojmë që të trija dhe për shembul më ju qas me window.x, window.y, window.z, vetëm ajo që është deklaruar me var, vetëm ajo këthen vlerë, këtë të tjera të thua që nuk po e di cila është vlera, për shkak se nuk i bohën bind window objectit. Në function scope e kemi pocket, do ta shohim prapë. Do të thonë kur janë variabla të deklaruara brenda funksionit, mundet me qenë variabël me let var, edhe me let edhe me var, edhe mundet me qenë const, prapë të të trijet janë të qashme në komplet funksionin i cili deklarohet. Block scope kur brenda klapave veç definohen, vetëm vari, do me thonë, për pas që në block scope vlenë edhe jashtë, ndërsa këto tjera do të shohim që nuk mundet që qasmi jashtë atë blokut, edhe do të shohim se
variablave me që deklarohen me varë dhe letë mundemi me ju rinda vlerë, ndërsa konstanta, nga vetë fjala konstanta është e pandryshushme, nuk mundesh me i thonë const x e barabart diçka, edhe pak më poshtë x e barabart me diçka tjetër. Okej, okay, këtë teorinë tash ta shohim pak në kod. Unë kam kryu një projekt të ri të tituluar session 17, edhe kom hap në browser. Tash këtu vetëm se do t'i kryoj skriptat e reja edhe do të vazhdojmë tutje. Var let const html. Edhe diçka, jemi mësuna vetëm kështu po e bojmë HTML dokument edhe po e bojmë inject kodin mrenda. Na mundemi edhe me i thonë kjo që është JavaScript, për shembol. Edhe këtu direkt me shkrujt kod. Shembol, letë themi var, më falni, var x 10, let ypsilon 20, edhe const z 30. Ti shohim rastet. Në nuk ta shohim global scope. Ta shohim function scope. Do të shohim block scope, edhe tjetra ishte, a mundet me u rridhon bler, can be reassigned. Ok, po e shohim pi ma thjeshtës, a mundet me u reassign. Ja që ka në thotë, variablet të deklaruara me let mundën, do me thonë, me ndru vlerën në rjedhën e programit, gjithashtu edhe variablet që definohen me var, ndërsa konstantat nuk munden me ndru vlerën për gjatë rjedhës e programit. Shumë e thjesht. Do me thonë, ne e kemi thonë x është i barabart me 10, nëse për gjatë rjedhës e programit na duhet me ndru vlerën, mund t'i themi x i 100, edhe është në regull, mundet t'i themi ypsiloni 200, edhe kjo është në regull, ndërsa nëse tentojmë zetit i androjmë vlerën me 300, tash për e bëj refresh, tash këtë mundem një qasë për mes konsolës kësaj. Hajtë për e bëjmë ashtu të mundemi me shkru në dokument. Falni, ja kështu, script, të mundemi me shkru në dokument, edhe gjithashtu të shohim erorin automatikisht të shfaqen në konzol. Ja tash për shembul shqip në konzolën, po e zbrazi, është po e latë të zbrast, në momentin që unë e shtypi këtu dhe ta kem një eror, në reshti 23, që ka po thotë, dhe me dhe nuk mundesh me i rindav lirë. Assignment to constant variable. Më thonë nuk mundesh me i rinda vlerë. Kër i thu constant z 30, ti ke thonë që për gjithë programit z-ja do tjetë 30. Këtë pjesën ku gjuan erorin për e komentaj. Ja, kështu, ose let jetë krejt e komentuar. Po shkojmë tutje. Let a shojmë në global scope. Në tash për i them console log window x edhe këtë trijat y edhe z. Po e fshi konsolën dhe po e baj refresh, do të shohim që të djeta, të kjo që është global variable, kemi qasje, ndërsa të kjo, të këto dy tjerat janë undefined, për shkak se kur në JavaScript ne definojmë variable me let, edhe constant me const, këto nuk i bojmë by, nuk i bojmë attach window objectit. Në më thonë, kjo është arsyja pse këto ka qenë no, e këto yes. Që kjo arsyja është, në më thonë, për mes windowit këto kemi qasin, ndërsa të këto dy tjerat jo. Mësta keq kuptoje dykush me thonë se këto nuk janë globale, se për shembul ta zomun munde me i thonë function what is the, well, ose veç, hajtë mësta zgjas shumë,
get epsilon munde me i thon, edhe me i thon return epsilon. Edhe shifne pëse këtu po thot no, nuk është qëllimi për global scope në atë kuptimin, kuptimin e përgjithshëm. Ja tashun e munde me i thon console log, edhe e shohim që funksioni ka pas qasje, ka pas qasje aty tek, tek variabla. Në vetëm ta fshi konsolën, vetëm pak. Ja, ku e kemi 20, do më thonë, ka qasje, kjo globalisht në script mundet më përdor, vetëm si që thash, do më thonë, nuk ka qasje, për nuk bëhet bind në window object. Njëjt edhe konstanta, njëjt po tishtë edhe për konstantën. Get set, set. Ja, kështu. Ja, do të shikni tash. Që edhe të konstanta ka qasje, ja, kjo është 20, kjo është 30. Nëse doni me po që sigurt janë këto, unë mund t'i them edhe kështu. Hop, më falni. Ja ku i shohim 20-ën edhe 30-ën. Besoj që është e kuptueshme. Kjo është për global scope, le të shohim në function scope. Le të themi e kam një function ku i them get xyz. Ose vetëm ku ta di, hajde s'ka lidhje jashtë. Le të jap kështu. Mund t'i them to variabla copy. Edhe ti vendosi brenda. Do të thonë tash këto janë local scope, janë vlejnë vetëm brenda funksionit edhe funksioneve të brendshme të get xyz. Edhe këtu për shembull do i tham console log x plus një ndarje plus y plus një ndarje plus z. Dhe tash nëse e thiri funksionin, do të shohim që ashtu si që dhe ne po presim, do të na kthehen këto tri vlera. Ndërsa, këto tri vlera, si që dhe e dini, nuk janë të qashme nga jashtë, nuk janë të qashme nga jashtë funksionit. Shohem, x is not defined, po që se x-i nuk do të kishtë e qenë, për shembol le themi, shohem që është y not defined, edhe po që se nuk do të kishtë e qenë as x-i, as y-i, vetëm z-i, shohem që edhe z-i thot is undefined. Do me thonë, të këto nuk kemi qasje, vetëm që ka definohet brenda funksionit, vlen brenda funksionit, jo edhe jashtë. Edhe të shohim block scope. Një block është kështu, do me thonë një kod brenda klapave gjerprore. Tash le temi i kam prap këto variabla. Edhe do t'i themi console log për se cilën veç e veç. Ja kështu. E pastroj këtë edhe për dy tjerat. X, falni, x, y, z. Nëse e pastroj konsolën, edhe tentoj me boran, e shohim që është 10, 20, 30. Është në regull. Nëse tash këto tentoj me i shkru jashtë, e shohim, vetëm pak, tash këto e pom që po dalim, vetëm një sekund, që mos të keni konfuzë. Ja kështu, po e shifni që këto po funksionojnë. Kjo është 10, vetëm pak, kjo është 20, gjithashtu dhe kjo është 30. Me që këto po i shohim që janë në rregull, po shohim jashta blokut ku kemi qasje, do të shifni që do të kemi qasje vetëm në variablen e cila është definuar me qëllës fjallën var. Le të shohim. Të në ta pastrojmë. By run, shohim që është 10 në regull, do më thonë kjo. Falni. Kjo është në regull, ndërsa shohim se y that is undefined, po që se nuk do të shkruesht e y-i, po z-i, shohim që prapë edhe z-i është undefined. Nuk kjo është sa i përket var, let edhe const, edhe dalimet që kanë këto tri mënyra të deklarimit. Të variablave, dy për variablat e njëra për konstantën. Okej, të shohim se si mundemi mi u qas HTML elementeve në Doom, në dokumentat që këmallë. E kemi përmen një rast apo dy në sesionin e kaluar, po tash do të shohim pak më gjërësisht.
Këtu janë tre selektore, ka edhe tjerë, po këto do t'i shojmë edhe tjerë mundem mjau të regu me kodë. Këtu i ka marrë nga, shemboj nga vëtre skull, është momenti kur ne dëshirojmë ju qasë apo me e marrë një element për mes ID-së, është rasti kur ne dëshirojmë me ju qasë me i marrë disa elemente për mes emrit të tagut, edhe është rasti kur ne dëshirojmë me marrë një apo më shumë elemente për mes emrit të klasës. Okej, okay, le t'i shojmë pak këto. Ta kryo një file të ri. Accessing HTML elements HTML. Accessing HTML elements. Edhe në script brenda shkruaj. Vetëm se ta aktivizoj këtë dytën, këtë e pastroj. Në rregull, le të themi kam një strukturë të dokumentit. Le të themi kam një div me ID-n ku ta di, le të themi box. Le të themi kam një paragraf, lorem ipsum. Kam një hënje. Edhe kam një link këtu. Edhe le të themi edhe kjo pjesa këtu është link, edhe një pjesë pak më tutje. Okej, okay, për ta paju çka krejt kemi këtu, është kjo. Ja, kështu, kjo është çka ne kemi, edhe le të supozojmë që kemi edhe një paragraf këtu jashtë aksaj lorem ipsum. Ja kështu, edhe ja kështu. Le ta bëjmë refresh, shojmë që e kemi këtë strukturë në HTML. Le të shojmë tash, si mundemi më ju qasë për mes IDs, si mundemi më ju qasë për mes tag name, edhe si mundemi më ju qasë për mes class name. Shohim qasja në elemente për mes IDs. Ok, le themi const edhe diçka është si ashtu që po përdorë tash në implementim si në framework si gjithkon gjithçka deklarohet si const që pritet që nuk ka me u ridefi, e kam fjalën me ju rinda vlerë, ndërsa vetëm rastet ku një variabël mund të ndroje vlerën, definohet si let, ndërsa varit janë të ju largu përdorimit të varit. Vetëm si informacion. Ta shumë po i tham const, për shkak se nuk pres me ndryshu kjo. Edhe i them symbol box, document, do më thonë dokumenti ishte objekt, e mësum në sesionin e kaluar, edhe kjo mundëson me i thirë disa metoda që i përmban, edhe unë i them get element by ID. Gjithashtu, edhe një tjetër që e kemi pana në sesionin e kaluar, ishte edhe query selector. Vetëm se këtu, kur ti dëshiron me marr ID-n, duhesh me tarab edhe mandej box, ndërsa, kur e ke rastin me get element by ID, e ki vetëm emrin ID-s pa sharpin, pa tarabën. Ja, kështu. Edhe tash nëse i them console log box, do të shifni që e kam shkru gabim, më falni. Console. Okej. Okay. Ja tash, kur e bëj refresh, e shifni që komplet divin ma këthen si rezultat. E tash, qka munde me bo këtu, këti divi munde mi janë ndryshu, munde mi shtu për shembol të zonë atribute, munde mi janë ndryshu stilizimin, po të shojmë pak disa gjonat vogla. Hajtë le temi këtë
divin ku e kemi këtu, po dëshirojmë i avon një title. Mundemi me i thonë box, title, edhe e barabart me çka do që dëshirojmë me i thonë. This is a box div, për shembol. Edhe nëse e baj refresh, edhe rime mouse këtu e shqipni që tash kjo shfaqet. This is a box div, për shkak se e kemi shtu këtë title attributin. Për shembol, do të shkojmë edhe një shembol pak më vonë, le të vazhdojmë tutje. Kështu mundemi mi andru me i shtu atribute. Ta shkojmë për shembol si mundemi mi andru veqërita, vetit e CSS-it e stilizimit. Për shembol mundemi mi thonë në falë një box. Style edhe specifikojmë që ka potojmë. Ku ta di, për shembol background color. Le të temi red. Ja tash, vetëm pak, se redi dhe tjetë kësho. Ja tash e shojmë që është, ose mund tjetë kjo heksadecimal. Që shtu në shembol, diqë pak të adi. Ja, ko e kemi. Edhe gjithashtu mund t'i them edhe box, për shembol, style, color, white, ose mund t'i them. Ja tash e kemi ndrohet. Kjo ishte me marë përmes IDs, qojmë tutje përmes tag name. Letë supozojmë që po më duhen me i marën gjitha linqet, që asja në elemente përmes emrit të tagut, e temi const links, ali links, document, get element by tag name, edhe on, po i them tash console log, links, a ka diku është ndo një përshtypje se qka do të kthehet? A është array? Të gjitha, po, një array me të gjitha këto. Gjitha, array. A është type array, apo është type diçka tjetër, aja që kthehet? Object. Object. Kush po thot object? Gens edhe Iris, a? Shumë që është HTML collection, edhe ma ndej kthehen këto. Nëse ju kujtohet, me qëllim ju pyta, nëse ju kujtohet, na kthej edhe në sesionin e kaluar HTML collection, edhe mandej për me kthy nga HTML collection në array të zakonshme, e gjetëm një kod, një syntax prej në Stack Overflow. Në më honë nuk është object, po është HTML collection. Okej, tash nëse du me iteru këto linqe, munde me i kthy si në sesionin e kaluar në array edhe me iteru, po mundem edhe për mes for, me i thonë let i 0, i ma e vogël se links length, edhe i plus plus, edhe mandej mundem e thonë, ku ta ti, mundem e thonë console log, links e i-jës, pik, inner text, për shembol, mi a marë tekstin. Edhe tash do të shojmë që do të shkruhet kjo këtu, edhe kjo këtu. Ja tash po e bëj këtë, po e pastroj, edhe po e bëj refresh, i shojmë që janë tekstet e linkjeve, si që po e shifni. Tekstet e linkjeve, mundemi, pse është e dobish me kjo kështu, mundemi për shembol me qenë, tash ka librarit ndryshme për crawling, ama për shembol le themi jemi duke bo crawl dhe një site, tu i marë faqet, edhe na duhet me i pa cilët linkje i kanë ato brenda që me shku edhe të ato tjerat edhe me bo crawl, në me thonë mundemi kështu, tash në këtë rast të ne e mora tekstin, po në rastin e crawlimit mishdasht me marë
tërefin, edhe tash do të shihni që kjo mi kthen mu linqet. Ja, ku është linku i parë, linku i dytë, edhe linku i tretë. Pse na është kthi, do me thonë, kjo kështu, për shkak se këtu nuk i kemi të zbrasta. Nëse, i kisha thonë për shembol HTTPS, www, le themi Twitter, com, edhe mandej le themi këtu i kisha thonë Facebook.com, edhe le themi këtu i kisha thonë YouTube.com, tashkur e pastroj, edhe e paj refresh, e shë që i kam linkjet e sakta, që kam kthejke ma herët, ma kthejke qëtë lokacionin. Në thonë lokacionin e skriptës, ku janë të definuara atajet. Kjo është, për shembul të azamun mund të kem edhe kështu mandej, ti kem këto kështu, edhe mund të them për shembul, ku të di, mund dhe me i thonë, për se cilën window open, vetëm sa të shohë që ka pranon të open, URL-in, ok, mund dhe me i thonë, links e is, ref, avaj refresh, edhe shohem shive pop-up, po donë me i hop krejt këto, ok. Edhe tash, vetëm se të shohë edhe një herë, refresh, ja ku i kemi Twitterin, Facebookon, YouTube-ën. Apo e kuptoni që ka për të ndodhë, me donë ka raste kur neve na duhen për gjanat të ndryshme me iteru linqët ose qëfar do elementi që tjetë edhe me bodi qka ose mund të kemi një rast për shembul një slider, po supozojmë janë 4-5 fotografi, me CSS-ës është regullu që me qenë e dukshme vetëm njëra prej tyre për mes overflow e për mes këtinve gjanave, edhe mandej mundemi me iterate për mes set interval, për shembul gjdo 20 sekonda apo diqka, me ecë nga për fotografi. I shohim edhe disa shembuj, vetëm tashti i shohim kështu si koncepte bazike. Edhe për posë kësaj, get element by tag name, ne po dëshirojmë e po edhe qasja në elemente për mes emrit të klasës. Këllë ne kemi const, le të temi paragraphs, edhe i temi document, pik get element by elements by class name, edhe e specifikojmë parin. Parë, edhe thash, për të pakët se qka kemi brenda, është, edhe vetëm se të sigurona që nuk pëmë banë në konsol, nuk pëmë shfaqe dhe diska tjetër, po vetëm këto. Edhe thash, në momentin që unë e shtypi refresh, e shë që kam një koleksion, një HTML koleksion, për dy paragrafeve, që të dy paragrafet e kanë klasën .pr. Njëjtë që ka bona me këto që shi iterova, mundemi iteru edhe këto nëse dëshiraj. Ose për shembul letë supozojmë që paragrafit të dytë dëshirojmë janë ndru vlerën, unë e mund të them par, do mënë indeksat fillojmë prej 0, apo 0, 1, tash e kam këtu 1, edhe mund të them inner HTML, edhe letë themi mund të them hello there, edhe hajta zonë ku ta di një strong tag, edhe këtë picture. Në momentin që ta shepastroj këtu, edhe baj refresh, shohim që vlera e paragrafit të parë, shohim në box është në regullë, më falni, paragrafit të dytë, që e ka indeksin 1, këtu nuk kemi ndryshu kur gja, përshkak se kjo këtu, në HTML collection e ka indeksin 0, nuk është ndryshu kur qa. Shohim që vetëm kjo që ishte lorem ipsome tutje, është ndryshu me terrain, hello there, edhe kjo, s'po di sa po mund të shifni, është strong, ja kë e kemi. Kështë një pytim. Orna. Mund t'i iteroj me for each? Me for each, mund t'i iteroj vetëm nëse e kthejmë
HTML collection, vetëm nëse e kthejmë HTML collection në array. Në array, po prandaj faleminderit. Njëjtë si në sesionin e kaluar, Argys. Do me thonë me atë si e... Ja, vetëm një sekund. HTML collection to array JavaScript. Ta që kam haru si ishte ajo. Ja, po e marim të njëjtën. Ja, kështu. Edhe mundemi me i thonë const parse array. Edhe i themi par, vetëm pak fal, ja kështu, edhe mandej par array for each, edhe mandej e kam funksionin për çdo element, console log element pik inner text. Shohim që kemi, ja ku i kemi tekstet për të dyjat, që realisht po shohim që është iteru. Shëndërimi i HTML collection në array dhe iterimi mes. Okej, besoj se në regull jemi me këto. Në përgjatë rrjedhës së bootcampit prapë të shohim edhe shembuj ndryshëm edhe kur të bëjmë projektin edhe kështu me radhë. Këto vetëm se ja u tregova si mundesh për shembull me ndru një vlerën, si mundesh me ndru atributin, si mundesh me ndru stilin, në ndrimin e atributit e pa me këtë mënyrë, mundet edhe ndryshe, me funksion, ku e ndrum title, që mundet tash këtu për shembull box, set attribute, edhe, tash këtu me shohim, në qëfar radhe i pranon atributet, është si duke title, ose mund tjetë e kondërta, ja kështu, edhe tash, ops, title is not defined, komën si të jetë, në anën i kondër, barët si e ka raditjen, vetëm pak, set attribute, attribute dhe value, okej, box set attribute, title, edhe ta marësisht e më herët, mirë për ta shojmë pëse nuk në funksionaj me title, vetëm pak, janë aja këtë title is not defined, nëse i them class, au veç pak, se si duke të shkështu, kërkoj ndjesë. Ja, ta është në regullë, kërkoj fali. Unë e kam specifiku këshu title, duhet jetë si string, që të dyja janë string. I pari është emri atributit, attribute name, edhe attribute value. Okej, që thashtu ka raste kur në duhet, për shembol në një HTML dokument, në dumin e vetë me kryu një element të ri që nuk ka egzistu kër është lëdu faqja, ka ndodhë diqka, këta di është tip një buton ose diqka, dëshiroj me kryu element ose elementet të reja, ka raste kër dëshiroj me e fshin dhe një element prej dumit, ka raste kër dëshiroj një divit të caktum, apo një qfar dhe elementet të caktum me i dhanë një, me i vendos një fëmi, me ja ndëruni një fëmi, e kështu me radhe dhe kjo funksioni document write që veç e kene përdor disa herë. Hajde po provojmë me shtu diçka. Ja po e gjejmë një kod të gatsh. Document append child, ta shohim një shembull. Ja, kjo, që mos ta shkrujmë komplet.
Ja shifni, e keni një list, një paragraf edhe një buton, çka po ndodh është dhënë një event on click, event handlers kemi më mësu sot. Nuk është shumë e rëndësishme vetëm sa ta shifni kjo çysh po funksionon për me kriju elementet e reja dhe për me bë attach në ndonjë element të caktuar. Ja e ka thirrë këtë funksionin, çka bën kjo funksioni e ka këtë pjesën këtu. Po thot me kriju një node të re, është fjala për një li element, për një list item element, edhe po i tregon me ja kriju një tekst që ka me kam brenda LI-s, do me thonë ka me u kriju diçka, vetëm sa dalë në pjesën e HTML-it, ka me u kriju diçka kështu, me këtë water, kështu, edhe kjo krejt, kjo e tëra, tash, ka me ju bo append, kujt kësaj ulës që e ka ID-n my list, ja tash e shohim, edhe këtu e shifni që është node, append child, text node. Qka do me thonë, e ka kriju një list, edhe tekstin ja ka shtu në brenda, e që është kjo water, edhe krejt në fond e ka marrë, do me thonë, është qas në list, për mes ID-s, njëjtë si kur na që e mësum document get element by ID, edhe e ka specifiku e emrin ID-s, ja ku është my list, edhe mandej ka thonë append child node, kush është node-i në rastin ton? Node-i në rastin ton është LI-ja, edhe shohim që e ka po append. Ja po e marron e këtë kodin kështu, hiç pa funksion, ta shifni që është pa funksion, edhe mund ta kem një list të qfar toshme, leta ket lista një ID ku ta di. Qka do që tjetë? Things, edhe tash unë mund ta kem këtë këtu poshtë, ku na e definojmë, kjo mund tjetë dhe në të vogla, LI, edhe ti specifikoj dhe në njërë që ti shifni që kjo poshtohet e re, ku ta di, dhe themi që qështu, edhe kjo e reja tash poshtohet me ku ta di bag, letjet. Krej që ka duhet me ndru ID-në këto, përshkak se këto e kam thanks, atje ishte my list. Edhe tash për e shini që kje ka bo me event handler on click, do me thonë kur shtypët kjo butoni, shtohet kjo vlera, këtu shtohet kjo element i ri, na po e bojmë automatikisht on load me ushtu. Ja shifme tash, po e pastroj këtë, po e bëj command, edhe do të shihni që do t'i kemi ball edhe pen. Në momentin që unë i dekomentoj këto edhe e baj refresh, e shohim që e kam edhe bag. Edhe unë e munde me bo, për shembul me pak ma ndryshe, mu i mi thonë set interval, edhe munde me i thonë një funksion që shton non-stop në list diçka caktuar, edhe le të themi mas çdo 1000 milisekondave apo një sekondi, edhe tash ky node i shtohet, bag i shtohet çdo një sekond. Ja të shohim tash. Një sekund. Dhe në momentin që shtohet ky node, atëherë për më shtu disa herë, dhe ti kemi edhe këto brenda. Normal. Ja. Në regull është. Mirë po, nëse doj me e bo që vetëm begu me ushtu pas një sekundi, jaftë ka që edhe ndalët. Okej, nuk janë shumë e rëndësi me set interval, të deshta ta shifni me event handler kështu, me set interval edhe direkt kështu. Kësoj që është në regull. Pse po i kaloj këto, përshkak se na edhe sot në fund të sesionit, edhe për gjatë sesioneve tjera, kur bojmë ushtrime, për shembull, kur ta kryojmë një slider, kur ta kryojmë një galeri, kur ti kryojmë, kemi mi përdorë këto. Urdhno bashkim. Në cilat raste muna me përdorë që to, të me thonë, on time, të me thonë që to set intervali? Set interval, po. Set interval. Mirë set bajkve ka to pedi, po. Po, kur muna me përdorë, qëfar raste? Kjo set intervali bashkim që ka ban, e kryn, vetëm sa ta dekomentoj, ta shifsh ma mirë,
Ky set intervali... Proces po, ku, për shembull, kështu në jetën e përditshme... Ta shtregoj. Set intervali e ekzekuton këtë kod që shkruhet brenda funksionit, do më thonë që të funksion, realisht komplet funksionin, e ekzekuton infinit her, pa kufi her, gjdo një sekund. Gjdo një sekund, mirë thash, në regull. E tash, në qëfa rasti përdorët, përdorët në rastin tanë. Për në gjyshe e shëndecija është platforma e bashkimit, përdorët në rastin tanë ku shohim që tash këto fotografit ndrojnë. Vetëm një sekund. Sa të lotohet. Tash, nuk e di nëse slajderi fillon me ecë vet apo duhet mi shtyp shigjetat. Ecë vet. Eta, që kjo është bashkim që ka ndodhë. Do me thonë, çdo disa sekunda, vetëm pak, ku mund të kesh definu me këtë, në të shtatikon ka fundi në JavaScript. Vetëm pak. Okay. Kjo është ID-ja. Ja, ku e kemi si ID. Shohim, a ka JavaScript? Nuk, okay. Po kjo është ka ndodhë, do me thonë zakonisht, ose OVL karusel. E qartë. Do me thonë, ta shka po ndodhë, ekzekutohet një funksion që e ndron fotografin çdo disa sekunda. Që kjo është çka po ban? E qartë. Që kjo është çka ndodh? Që ta shifsh bashkë kështu me shembull, se ta shon dokumentim. Që është me infinite loop ku krejt kohën ekzekutohet. Që shumë këta nuk është që e kom përdor, po më ra në dërmen dërgjysi e kështë përdor. Për atë deshta ta shoj, ja ku është options. Edhe tash kjo kështu ka diçka kështu. Kjo për shembull është, le të themi ku ta di, slider ose slider div, edhe mund të jetë kështu diçka. Mund të jetë document get element by ID edhe le të themi slider. Vale. Edhe kjo tash mund të jetë për shembull kështu. Mund të jetë new OVL slider edhe mund të pranoje këtu vlera për shembull e pranon le të themi ku ta di. Hajtë po themi slider 2 pika e më falë një bresh që ka e më të bonë e ta shpi i qpi po shkruj. Ja kështu edhe për shembull slider div edhe mund të jetë speed le të themi çdo 2000 milisekonda. Çka realisht ban kjo në prapaskenë ekzekuton këtë që e ban ndërimin e imazheve çdo 2000 milisekonda. Kjo është bashkim që ka ndodhë. E qartë. Edhe kuhin praktik kështu bashkë në projekt real. Okej. Okay. Shkojmë tutje në error handling. Dhe na deri tash, nuk patë mekanizëm, për shembull, kur ndodhë këtë një gabim, na dilke në konzol ajo me të kugje. Kjo është për shembull të do njëra për e këtëre, skriptave, ja për shembull të kjo e para. Për shembull të zëmë, kër e kishim këto kështu, edhe e bajshim ranë, na dilke kje erorin në konzol. Dhe na nuk patëm deri tash ndo një mekanizëm për trajtimin e gabimeve. Tash do të shkojmë edhe ta shohim se si mundemi me i trajtu, si mundemi me bo error handling. Skematikisht, realisht ti tregojmë më sfari keywordat, për me bo error handling përdorën këto 4 keywordat, try, catch, throw edhe finally. Qka do me thonë kjo si organizohet kodin këtë rast? Do me thonë është try, do me thonë po tentoj me bo diçka. Edhe, për gjatë punës që po kryhet, a ka me u gjujt në ndonjë rast error, nësë për shembull një condition, me e kontrolu, a është x i më i madh se 20, për shembull, nëse është, ose le të themi, te slajderi më herët që e patëm. Ja ta bëjmë një shembull fiktiv, vetëm pak.
edhe do ta kuptoni më mirë, po para se të shkojmë te shembulli, domethënë është esenca kështu. Në try shkruhet kodi i cili mund të gjuajë error. Në catch bëhet kopja e gabimeve dhe shfaqja e tyre qoftë në konsol, qoftë në dokument, qoftë me rujt në ndonjë file, në log. Edhe finally çka ndodh kjo që ndodhi apo nuk ndodhi ndonjë gabim këtu, kjo ka me u ekzekutu. Ja tash e shohim pak edhe me një shembull kështu fiktiv nëse mund t'i them, edhe me një shembull real. Error handling HTML. Ja kështu. Error handling. Si këto faqet 404 kur nuk gjejmë ndonjë gjë për shembull, mungon një element apo? Ajo është çka e bën për shembull serveri. Mirë, po këtu është në kodin ton, domethënë na si programera, nëse e shkruajmë një aplikacion, edhe e dim që në raste të caktuara mund me ndodhë ndonjë gabim, okay. nuk e lajmë me shkruan konsol, për shkak se useri nuk e din, po i japim një informacion të caktuar userit në mënyrë që ai me qenë aware, me qenë i informuar, me qenë i vetëdijshëm që po ndodh diçka gabim, edhe duhet bëhet pak më ndryshe. Për shembull te validimi mund ta keni me kontrollu dy fillda për shembull apo mbushen me dhëna të sakta, nëse nuk mbushen mundesh me throw në një error apo diçka. Po tash e shohim kështu më gjithësisht. Okay. Po e baj një shembull tepër të thjeshtë. Le të themi një let amount qen edhe mund t'i them falni try mandej catch edhe finally mund të kemi një console log I will be executed always ose veç po tham të tash it's me. Ja çështë. Ma shkruajm shumë. Okej. Okay. Tash mund të kem rast kur më duhet me kontrollu. Is type of a është të tipi i amount number. Edhe nëse nuk është, throw, le të themi një error caktum, ku ta di amount must have po i tham numeric value më falni edhe mund të kem rast ku them nëse amount ma e modhe se 1000 për shembull më i mi thonë throw ku ta di we cannot accept greater amount that then do për shembull. Ja, kështu. Edhe nëse nuk ndodh asnjë gabim, po i them document write amount, më falni. Amount plus le të themi kështu. Ja, kështu. Edhe në rast se nxihet ndonjë gabim, po i them console log error. Okej, okay, shojmë që ndodhë, vetëm se të shkojmë të skripti i duhur. Ta pastroj këtë. Po shojmë se, veç pak, veç të shofë ditë që kam falni. Let x 10. Duke të ati ndryshush për një number. Është number. Edhe këtu po i them nëse është number un po gjuaj error, bravo, është e kundërta, unë e kam bërë gabimin. Edhe më i thon, është kështu. Edhe ta shohim që nuk kemi problem, ekzekutohet kjo. Vetëm se këtu po e bën kështu. Ja, e kemi. E dash, në rast është më e madhe se 1200. Ta shohim që e kam we cannot accept këtë. Edhe shohim që nëse kjo është le të themi një string, edhe pse është valide ose 200-ta që ishte më herët.
Shohim që prap të gjuhet error, do të thuhet kështu. Kët unë mund ta kem edhe në dokument. Right. Edhe shohim që është kjo. Në rast se është një vlerë kështu, shohim që është në rregull, në rast se është kështu, shohim që është gabimi i dytë. Kjo është shumë e thjeshtë, domethënë logjika prapa kësaj është e thjeshtë. E key try ku ekzekutohet një kod, case-at ku mundet me u gjuajt error, i ke me throw, edhe kjo është e gjitha. Edhe një slide tjetër ku thotë tregon se çfarë lloje të errorave munden me u gjuajt, eval error, range error, reference error, syntax error, type error. Edhe Uniport Resource Identifier, si është error, kjo është. Okay, perfect. Event Handlers, këto janë neve që na interesojnë për shkak se këto përdoren shumë në për projekte. Ta baj një file të ri, edhe po kalojmë pak teori çka janë Event Handlers, edhe po vazhdojmë. Event Handlers, HTML. Script. Edhe më ndej këtu e shkruim një kodin tonë. Ka për shembul aplikacione, shumica aplikacioneve të cilat ne i përdorim, janë janë event driven. Do me thonë, janë të diktuara nga ndodhit që ndodhin. Le të themi një aplikacion për market. Në çfarë rasti aplikacioni ban diçka? Për shembull, kur me skaner skanohen produktet. Ose kur le të themi po supozojmë ajo me F12, për shembull e ka me mbyll faturën, le të themi. Domethënë varësisht se ndodh diçka, ekzekutohet një kod i caktuar. E si bëhet handling, si bëhet trajtimi, si bëhet menaxhimi eventeve në JavaScript bëhet përmes addEventListener. Do të thonë ne mund të kemi elemente të caktuara në HTML, po supozojmë një buton, një ikonë e cila shtypet me dërgu dikon, një tekst i caktuar për shembull nëse është i zbrazt me ndodh diçka e kështu me radhë. Do të thonë këto bëhen përmes eventeve. Ekzistojnë evente të ndryshme. Ja këtu e kemi një referencë. Kod ndryshëm, resource event, network events, focus event, websocket events, ndryshëm. Dhe ka evente të ndryshme, që ku janë për shembul eventet ndodhit kur na bojmë diçka me mouse. Për shembul kur klikohet, double click, mouse down, mouse center, ndryshme, na do t'i shohim disa. Mirë po kjo është se çka ndodh me eventet, edhe diçka me rëndësi të madhe është bubbling with, versus capturing. Dhe kur e lënë në bubbling mode, çka ndodh nëse e ki një paragraf, për shembull, brenda një divi, bëhet thua që është kliku fëmiju, mandej është kliku, kur klikohet në fëmiju, në këtë rast në bëjen, ne mund të kemi një kod, për shembull, një alert, që thot you have clicked at në cilin tag, më falni, edhe e shohim që kur është në bubbling mode, spari del p-ja, mandej divi, ndërsa nëse është capturing, më spari është parenti ku parenti elementi cilit është kliku, mandej elementi. Për më ju bo ma shumë sens, i shohim me shembul, mirë po ta marim një shembul kështu general se çka janë event handlers, në mënyrë që ta kuptoni. Ju që keni bo programim më herët, sidomos kush keni programu Java dhe C# për shembull me GUI, me forma, krejt me evente u kanë ajo. Klikohet diçka, thirret një funksion. Klikohet diçka, thirret diçka tjetër. E kështu me radhë. Do ta bëjmë një shembull të thjesht. Do t'i themi document onload edhe add event listener. Realisht mund t'i themi
document, add event listener, edhe i themi onload, edhe i tregojmë qëta me ndodhë kur të lodohet kjo. Hajtë le të themi, po e bojmë që ku ishte ai kodi që e shtonte këtë, po e marë. Po e vendosi këto, vetëm se tash duhet pak me ndru. Duhet me ndru kodin. Kjo është ku përfundon. Po i themi node document create element paragraph. Më falni. Po i themi text node-in e tjetë this is a paragraph. Edhe node, ok, ku me bo append, po i themi në body. Ok, besoj që është në regull. Tash, nëse nuk do të ishte kjo, le të themi nuk është e tëra, po është një console log. Document was loaded. Ja tash, po e fshi konsolën edhe shqipni që kur e shtypju në këtu, ka më ekzekutu kjo. Përshkak se kur lodohet dokumenti, ndodhë kjo. Në është një ngjarje. Vëdhëm pak. Tash mbi dokumentin, nuk mund dhe me shtu event listener, po mund dhe me i thonë pak më ndryshe. Window, ta shohim, realisht, unë ka mund me i thonë kështu, ka mund me i thonë document load, on load në fakt, edhe me i thonë kështu, edhe me i abo pas funksionin. Edhe syntax, qka kam gabu këtu, është që më tepron kjo. Tash të fshi këtë, vetëm një sekund. Edhe të bëj refresh. Vetëm një sekund. Document onload i console log. Qka është problemi pëse nuk në shfaqit kjo. Për shka këtë që nuk është thirë var onload function, po i them që shto, jak shto, që ku e kemi tash këtë. Edash, me event listeners, po e bëjmë një button, le të themi e ka ID-n ku ta di, që ka dhe që tjetë. Më e, edhe click me, po i them, ose ID button në tjetë ma e dhe gjikshme. Tash, në duhet t'i them, mund t'a kem si const, btn, document, query selector, btn, atash mund t'i them, button, add event listener, qëfar event listeneri, click, ose, ose double click, double click, nëse si jam gabim kjo është e sakt, e kam eventin, edhe e kam funksionin që duhet më ekzekutu kur dyherë klikohet në button, hajt, po i tham ku ta di, po i tham button style, background color red, le të themi. Ajtë shojmë nëse nuk kam botë një kabim, kjo duhet me funksionu, ja e shtypa dyherë, u bëj koqë. Nëse du edhe një gjyren me andru, në white, ja tash kër e shtypi dyherë, është në regullë. Munde me pas për shembul edhe event tjetër, on mouse over, le themi, munde me i thonë white edhe purple, vetëm se ta shof eventin, vetëm pak. Ops,
Sebra. Ta shof. Mouse events, si është? Mouse over, a e shkrujta unë e mirë ma herët. Tash, kur bohemi mouse over, ja e shojmë është këndjyr. Duhet me e bo edhe kur jemi mouse out, në mënyrë që mës me mbet kështu i blokum në këtë, në këtë, në këto veti. Munde me i thone edhe mouse out. Me e këthi në black, edhe këtë me e këthi zdi që farë njyre ishte, po hajtë po i themi, po i themi një njyre tjetër, që ka dhe që tjetë. Grey. Ja tash është kështu edhe ku largon ashtu edhe kur klikoj dyherë, kur klikoj dyherë është i koqë. Okej, do të shohim edhe në fund të sesionit, do të shohim edhe shembuj tjerë më të avancuar, tentativisht të bëjmë një slider. Ta shohim bubbling edhe capturing. Kam një shembull këtu në mënyrë që të reduktojmë pa kohën. Ja, çka kemi? E kemi një div, i cili e ka, si fëmi, e ka H2-shin edhe pën, gjithashtu e kemi një të njëjtë me H2-shin edhe pën. Mirë po kemi dashë që të njëra ta shohim bubbling, edhe të tjetra ta shohim capturing. Si tregojë në një eventi kur ndodhe a me qenë me bubbling apo me capturing opcion, i tregojë për njës një parametri të tretë, i cili në rrasë e është false, e shifni janë tre parametra. Qësh po e di që janë tre parametra? Add event listener, parametrin e pare ka click, parametrin e dyte ka function, dhe parametrin e trejte ka boolean, true ose false. Në këtë rast kër është false, është bubbling, rasti me bubbling. Ja, shifne tash, kë click me, shifne, click me ishte paragrafi, që është brenda divit. Edhash, në momentin që unë e kryoj, ja, shifne me mouse, po klikojnë bi paragrafin. Po e shtypi paragrafin, thot, you clicked the white element, që do me thonë paragrafin, edhe mandej thot, you clicked the orange element. Qëka do me thonë që bubbling, spari, tregon kush direkt është kliku, mandej tregon se ku aj element ndodhe, edhe është rasti këtu me capturing, në rastin e dytë, ku unë klikoj këtu, you clicked on the orange element, do me thonë tash prioriteti është i divit i cili e përmban këtë elementin ku po klikohet, edhe kër e shtypi, ok, thot, you clicked the white element. Ok. Edhe këto kemi mi po në matë detaje, pak më vonë. Vedëm shu si koncepte bazike, njërë që tjeni të informum jo, se që ka ndodhë të këto. Kjo ishte, ku e spjegum, qka janë event handler, si bëhet, si shtohet një event i caktum për mes add event listener, edhe kështe eventet të ndryshme, lista e gjitha eventeve mundet të gjendet këtu, mandej, këtu e patëm me e po bubbling edhe capturing se qka është dalimi, ta është ta shojnë template literals. Nëse nuk jam gabim njëherë e këm përdor këtë template literals, po nuk jam kam spjegu se qka realisht mundësën, template literals është një sintaks e re, e cila në mundësën që në vend që ti bashkojmë stringjet me plus, ti bojmë concatenate, mundemi për mes template literals me këto simbolet, me këto, s'podia mundemi i thonë thojza, me këshu me këtë simbol, ne automatikisht i tregojmë që JavaScript-i këtë pjesën me trajtu si një template, një tekst i cili brenda vetës mund me pasë edhe variable, edhe mund me pasën konkatinim të më shumë pjesë, ose mundet me pasë expression, e shojmë pak ma vonë, do më thonë në shemë bujtash. Kjo është rasti me një resht, kur janë me një resht, edhe multiple lines është kështu. Do më thonë, kur kemë konkatinim e bojmë plusin, mandej vazhdojnë tutje, në tërsa këtu po e shojmë që vetëm po e hapim, po i tregojmë se jemi të dash me përdojt template literals, edhe mandej krejt fund, kur përfundoj e kës string, është prap mbyllja e saj. Ok, mi u bo pak ma shumë sens, ta shohim me shembuj. Ja, kështu për shembul, pes template literals, html.
translate literals. Script. Okay. Haide, le themi. E kam një paragraf, i cili në fillim është i zbrast. E kam const p document get element by tag name është fjala për pën, kalzojmë që është pëje e par, shkak se kjo këthe në array me një element. Të më pak të largoj këto. Ok, edhe tash mund t'i them p.pik inner html ose inner text, edhe mund të me definu me template literals. Po e baj një shembull të ndryshëm nga këto në mënyrë që ta shepni pak, ti shepni disa mundësi. Ja këto për shembull mund t'i them, le të themi e kam edhe një let counter, hajt të dhjetë let jetë, unë mund t'i them counter 2 pika, edhe tash për me e shkru counterin është kështu. Në që unë e vite skripta e sakt, e shtypi, shoqja, shkruhet kjo. Për ndryshe, nëse nuk i kishim përdor template literals, do të ishte kështu. Counter. Ja, kështu, shohim që është e njëjta, realisht. Nëse do të ishte qenë më shumë reshta, është sikur që ishte më herë. Është e thjeshtë, do të thonë, në vend që të konkatenosh kështu, e ke këtë sintaks, do të thonë për të bashkangjitur diçka, e ke kështu, unë mund t'i them edhe counter, ta kem edhe një expression këtu, counter plus 1, shohim që është 11, ose mund t'jetë, më falni, mund t'jetë edhe një variable, ku ta di tjetër, edhe mund t'i them counter plus c, shohim që është 20. Është e thjeshtë, është koncept i thjeshtë. Vetëm se dallon sintaksa. Okej, tash kemi mbri në array destructing, destructuring edhe në object destructuring. Kemi më pas se si bëhet destrukturimi i array-ave, edhe si bëhet destrukturimi i objekteve. Vazhdojmë. Okej. Vazhdojmë tash shohim destrukturimin e vektorëve apo vargjeve. Nëse më kujtohet sakt, e kemi përmend tek arrow functions, ku bajshim destrukturim edhe të vektorve, edhe të objekteve, po tash do t'i shohim kështu më gjithësisht. Çka do me thonë destrukturim, ka raste kur e kemi një array caktu, e cila mundet me pas më shumë vlera, e ne dëshirojmë nga çdo vlerë e tyre me kriju variabël të re, edhe mundemi ashtu me specifiku se ku do të bëhen map qato vlera. Rastin konkret e keni në reshtin e tretë, ku një array me emrin foo, që ka tre elemente, 1, 2, 3, dëshirohet që të kryohen tre variabla të reja, e para emrin red, e dyta emrin yellow, e treta emrin green, andej redit i jepët vlera 1, yellowit vlera 2, edhe greenit vlera 3, edhe këtu në log, shohim që janë vlerat ato që thash, 1, 2, edhe 3. Përshka këtë minimizimit kohës, unë nuk do të shkruj të njëjtën, po do të marrë një shembull ashtu të ngjajshëm të thjeshtë, vetëm sa ta shihni që po ekzekutohet. Kjo është, edhe po i them, array, edhe object, destruct. Link, HTML, array, and object, test, link, script. Ok, letë themi, ku ta di, e kam një students, ku ta di. Edhe tash mundem
me i pas secilën në secilën në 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 emra të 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 ri. Domethënë mund të jetë në variabla të reja, kërkoj ndjes. S1 mund ta kem studentin e parë, S2 të dytin, edhe S3 të tretin, edhe vetëm seja by students. Nëse një vjen arta, nëse dy teja, nëse tre teja, edhe nëse shkoj tash i tham document write për se cilin student, ose me template literals, student 1, student 1, edhe i themi se një, student 2, edhe student 3. Sigurohem që jam në fajlin e duhur. Edhe shohem, pëtëm se, edhe ti themi një break. Ja tash, edhe ti ndroj këto së 2, edhe së 3. Shohem që është në regull. Kështu bëhet destrukturimi i arejve. Shembulli thjesht. Shohim rastin kur dëshirojmë për shembull me i pas variabla të deklarume, edhe mandej këtë sintaksën pak më ndryshë. Do më thonë, mësë me i thonë direkt në let a b kështu me, si kur që shështë e më herët me const, po i definojmë, falni, i definojmë variablet, edhe mandej ja bojmë map vlerat e caktuara, edhe këtu shojmë se a e mërë njëshin, bëja e mërë dyshin, e thjesht. Ka raste kur dëshirojmë disa parametra, disa variable me pas vlera të para definuara, edhe në rast se kur i... Vetëm pak, ja u spjegoj me katë më letë e kam edhone. Dëgjani, ka raste kur ti mund ta kesh ja si kur këtu që shë ka për shembull. Ajen edhe bëjen 5, ti mund t'i kesh edhe me emra, nuk është ajo ndo një problem. Ja këtë, po e bëj kështu comment, edhe po vazhdojmë tutje. Ti mund t'i kesh, për shembull, let studentin e parë dhe studentin e dytë. Edhe po supozojmë se studenti parë është, le të themi, Arta, edhe studenti i dytë është, le të themi, dikush tjetër, ku ta di, Artani. Edhe në rast se ti e jep këtu për shembull si array, edhe po supozojmë hajt një numër po e jap. Edhe i thu console log s1, edhe i thu console log s2. Vetëm një sekond. Sigurohemi që konsolën e kemi të pastër. E shifni që është 20 edhe Artani. Do me thonë, këto ishin studentat, mirë po, nëse i bot assign një array e cila e ka vetëm një vlerë, atëherë bëhet override e para, mirë po e dyta mbetet ashtu si që është. Nëse ka më shumë, le themi mundet me tjene edhe më shumë, atëherë e shojmë që 20 e merë së njëshi, 30 e merë së dyshi, 50 e jetë nuk hëndë në ndë një variabel, edhe ja shojmë 20 edhe 30. Kjo është që ka ndodhë, po ja u këthej si ishte më herët, ta keni shembullin sakt. Kjo është me default values, ta shojmë edhe swapping variables. Si mundemi mi andru vlerat dy variableve në këtë mënyrën me destructuring. Okej, ja kështu, le të themi i kemi këto. Kjo është Arta, këtë tjetëri është Tani, edhe që ka mund të baj, unë mund t'i them së një së dy, mund t'i them e barabart me së dy së një. Ja shto, edhe tash nëse i largoj nga konzola këto, ose t'i baj document write më mirë. Document write, edhe le të themi vali. Ja me template literals, and ja kështu, edhe veç më staroj më ndej që atë se njëshin posht me ndru, me së dy. Shrem tash se njëshin në fillim ishte Arta, së dyshin ishte Artani,
Momentin që e bona këtë swapping, ja ndrova vlerat, shohim që i kam tash ndryshe. Së njëshi është Artani, përsa së dyshi është Arta, për shkak se i kam ndruar, vendet. Okej, okay, për post swapping, kemi edhe mundësi tjera, kemi raste kur ne ja bojmë assign, dhe dhe në kësaj arrayt, ja bojmë assign një funksion, i cili këthen vler. Tash, efi, funksioni f, e këthen, e ban return një array të re, e 1 dhe 2. Kjo është sikur kështu që shi ka thonë këtu, sikur këtu ku ishte më herët. Ja, këtu. Ja, e njëjta është. Vetëm se kjo tash, këtu qka është, po kthehet nga funksioni. Mos ju habisë, do më thonë, vetëm se po kthehet vlera nga funksioni, edhe kjo është që e ban me dalu. Për ndryshe është, e njëjta. Ja, ku e kemi këtë. Ta komentoj komplet këtë, hajtë. Ta shohim të re. Ja, kështu. Le të themi, let së një, së dy, edhe një. Mund ta kemë në kështu për shembull ta thonë, po i thamë, hajtë në tjetë funksion me emër, pa arrow functions. Function get names, e cila ban return një array të re, Arta Artani. Dhe dy elemente. Edhe tash, nëse du së njëshit së dyshit më ju dhonë vlerë, i kam së një së dy, edhe vetëm se get names e eksekutoj, po e execute, edhe tash këto dyja i bajem comment, bëj refresh, e pastroj, nuk ka këndëm të shkru në gozol, këndëm të shkru në dokument, regull ashtë, ja tash e shohim Arta Artani. Për ta po që jemi këtu, ja për ja bajle nga një vi, që ta shifni që të to janë sakta që po ekzekutohen, ja ku e keni, Arta Artani, është në regull. Okej, okay. Kjo është e kur pojmë return me funksion, që jemë tjerat. Okej, okay, kur dojmë me ignoru ndë njërin prej elementeve, ja, këtu e kemi, për shembul, kjo bënë return 100, 200, 300, dojmë vlerën e dytë, me rallë të dytën, me anashkalu, me ignoru, e shojmë që vetë moja dhe bëja kanë marrë vlerët 100 edhe 300, pse, përshkak se pozicioni me indeks 1, apo pozicioni i dytë, kështu në radhitje, është eliminu, është ignoru. Mandej, shohim që kur dëshiron ti me ekzekutu këtë për një tjetër, shohim që prap miret një ishi miret e para. A, këtu, a mundemi me ju qas me indeks? Si po me ndonë me indeks? Kjo, nëse dojmë me morë dyshin, vetëm function prej një ishi. Edhe një herë me rëqatë luna? Nëse dojmë me morë elementin e dytë. Po, a me esenca është që mos mi përdorim dekse, dhe më dhëmë ti me bo, dëgjo, shife, ti me bo destrukturim, esenca është destrukturimi që ta e ban që ti mos mi përdorim dekse, se për ndryshe ti kishe mujt mi thonë që tu, që shtu për shembol, nëse po dëmë ti kështu mi thonë që këtu e zeros, edhe get names, ose hajtë ta zojmë e zeros kënej e një shi të ndej. Edhe unexpected token, unë e kam gabu këtu, e kam byllë me këtë, është është me këtë tjetër. Ja, ku i ki. Po esenca është që ti mësmi majtë me në të indeksat, apo kupton? Po me bot destrukturimin në mënyrë automatike. Okej, kjo ishte sa i përket asojnë për me anëshkalu, ja, për shembol për e bëj edhe një tjetër dea këtu. Edhe vetëm se po e anashkaloj, ta shojmë që prap S1, S2 kanë me qenë Arta dhe Artani. Ja ku e kemi Arta Artani, D-ja është ashtu është bëj ignor, nëse e kam këshu, të ta shifni që është Arta dhe D-ja, përshka se nuk është i njëru, janë marë ty vlerat e para të arejt, e
E para është artha, e dyta është deja. Kjo është. Kjo është ajo çka, edhe kuptohet, nëse kemi më shumë, shiko ku ta di, ja kështu, mundemi me bo më shumë, ashtu, ignorime. Ja tash arta, artani, ose ja po i them, aja edhe bëja, që ta shifni. Ja po i ki, aja, bëja. Edhe në gjaj, shumë thjesht, vetëm se ndrim të lejave. Ka raste edhe kur, dëshiro, që këtë, Syntaksa me tri pikat është shumë interesant kemi me po edhe më poshtë, i cila i mbledh vlerat e mbetura. Assigning the rest of the array to a value to a variable, kemi rast për shembull kur le të themi e kemi këto emrat e studentave. Edhe mund ta kem për shembull mund ta kem rastin kështu, mund t'i them së 1, së 2, edhe mund t'i them ato të tjerë që janë rest students po i them, e barabart me get names edhe tash students 1-shi është Arta, student 2-shi është Dea, edhe rest students janë Dea, Artani edhe mund të ketë edhe tjerë. Ja kështu. Edhe tash po i them write student edhe një rë po e students po i them edhe i themi Çka i themi? RS pik to string. E shohim që është pse i thash to string apo kuptoni? Për shkak se kjo këtu me tre pika është array. Shikni. Kjo këtu tash është array. Për atë i thash to string. Nëse e kisha lënë ose nëse i kisha thonë për shembull type of RS E kështë i po që është objekt. Pse e ka këthi objekt, vetëm pak, është dasht. Ok, e di pse e ka këthi objekt. Për shkak se që type qëto vetëm pak. Rëtë të string, tash e shifni. Që ti tash për mi u qas, ashtë rësë. Edhe për i them console log, rësë. Ta shifni që ka për më të më pak. Rësë ta shë kemi në regull. I shohim elementet. I thojmë edhe console log type of rësë. E shohim që përna këthen objekt. Nëse i them që shto me tre pikat është error. Për shkak se ti nuk mundesh me e përdor kështo. Që shto mund mu bo pas vetë si argument me një funksion tjetër. Arsyja pse po e kthen objekt, ma merr mendja që e di pse është objekt, mirë po, në këtë rast, është dasht jetë array. Pse është objekt, ndoshta për shkak që është kthy për mes funksionit dhe pse nuk ka lidhja jo punë, Mirë po më lejoni që t'i them pak më ndryshe. Më lejoni që edhe pse nuk e kemi mësu, vetëm t'i them kështu. T'i them const veç x pa lidhje që ka dhe që tjetë. Qështu array mundet edhe pak lapët, kuptohet. Vetëm se t'i them console log edhe t'i themi type of r edhe ta ekzekutojmë x-in sigurohemi që këto nuk janë të nashkrujt diçka e kemi object normal kjo është array edhe qdo është kthehet si array po tash po e kërkoj edhe une tash of pse type of rest parameters është object kodikon ku të rekon është do vetëm pak vetëm pak rëzme allos represent këta poetim këtu është si parameter il shumë si array
Me arguments mundet me u thirë, këtë e kemi të njoftur. Okay, hajde e lezoj prap edhe një herë edhe ja u tregoj. Normal, kjo është array, se tash me që shifne. Me që mundet mbi rësën, mu thirë për shembol filter, kjo është array, mirë po. Nuk tash nuk kam informacion, sepse po e jep me type of, po e jep objekt. Vetëm një sekundë. Filter e, hajde po i thojmë, kur e-ja është, kur e-ja, si është aja starts with, nëse si jam gabim, me a, në rastin ton t-ja nuk duhet, me na dhonë, dhe me console log qësaj, e dhe të shojmë që apo marim. Kemi array zbrast, për shkak se këtë këtu që e kemi, ka mundësi që nuk e kam shkru mirë. Starts with, kështë ta shakë që shështë. Starts with, është string starts with. Është mirë, nëse si jam të abim e kam shkru mirë, apo jo. Shojmë tash. Se kam array të zbrast. Letë themi vetëm ashtu for each. Edhe nëse nuk mundet mu apliku for each ose filteri këtu, atëherë dhe me thonë unë jam kon gabim, kur kam thonë që tipi i kësaj, rest parameters është array. Vetëm një sekundë. Rëse for each, console log e, shojmë tash në console, vetëm se këtu tash nuk e la konsolin këtu. Okej, është në rejtë. Po thamë edhe njerë, tash më duhet edhe njerë me hi me po në dokumentim, me po pse me type of po këthen object, nuk është diçka që duhet me në ndalë. Në më thonë, si pas gjitha gjasave, nëse kjo kështë qenë object, for each nuk, nuk ishte apliku në ta, po nuk ka problem, e shohim edhe një herë. Kjo ishte për mes rest of parameters mi marë parametrat e mbetura, me objekt, dhe me dhonë e kemi një objekt, e kemi mësu në sesionin e kaluar që objekti ishte me këto klapa qarkërore, i cili i ka dy properties ID-në dhe is verified, edhe tash po dojmë që me i kriju dy variabla të reja, ID-në dhe is verified, përmes kujt, përmes objektit user, ID-jës i jepet 42-shi, is verified, i jepet true, edhe është kjo. Unë vetëm se po shkoj për e me modifikoj atë shembullin e parë kë e kemi pas me array, edhe po vazhdojmë tutje. Osa e që po e shkruj qëto. Const, le të themi vetëm o, thjesht, edhe po i themi name, të asojmë emrin tim, edhe age, le të themi kështu, tash mundemi me i thonë const, name, age, edhe mundemi me ja pas objektin, ose hajde mos tjetë kështu palidhje, vetëm me një shkronjë, person për i thamë, shojmë që person, edhe tash, i marë document write, dy document write-a, edhe për i thonë, document write për name edhe age. Ja kështu, name, age, ja kë e kemi. Edhe, raste kur pa pas nevoj, do me thonë me e bo si kur, pa pas nevoj me e bo si kur këtu që është. Do me thonë, mu specifiku kjo, me u bo konstantën, ju pas vlera, mundet direkt kjo mu bo në mënyrë të tjeshtë zuar me këtë sintaks. Do me thonë me qenë klapat, edhe mandej me këto me qenë a-ja dhe b-ja në dy variablat të reja, a-ja e merë njëshin, b-ja e merë dyshin.
Çka ka këtu tjetër? Assigning to new variable names. Është objekti që i ka dy atribute, e ka pën dhe qën, me vlera 42 true. Ok, konstanta p-ja fu, edhe t-ja bar, e çka t'jep me kuptu që janë bo dy variabla të reja, të cilët janë përdor tutje. Mirë po, këto sintaksa të komplikuara nuk keni nevoj me i majtë me. Kur t'ju vjen e rasti që ju duhen mi përdor për ndonjë case caktum, atëherë mundeni me him ju referu dokumentimit. Çka ka ndodhë? Kjo fuja, kuptuat, e ka marrë vlerën e pës, edhe bari e ka marrë vlerën e qës. Të më thonë, ju ka nda, janë bo këto sigur me qenë e barabart. Për e bara, fu e barabart me pë, edhe bar e barabart me që. Okej, edhe ta shohim tash, këto ishin të object. I pam, ku mbetëm këtu? Tash jemi të default values, e njejta si kur me arrayat. Tash, kush e ndron vlerën e ndron veç a-ja, nga 10 në 3, ja ku e kje. E njejt si me arreja, vetëm se qysh e patëm të arrejat e patëm me ato klapat katrore, këtu i kemi me klapat gjarprore, edhe këtu në vend që ta kisht edhe këtë definimin e cila property është a2p, ka ishte vetëm klapa katrore 3-shi. E njejt është komplet e njejta, vetëm se me objekt. Edhe këtu është qajo që shishte më herët, si kur shembuli këtu, vetëm se pak ma i komplikum, ku e shohim. E kemi këtu anë, është 3. Për me mujtë me i bo variablet të reja, edhe janë default, edhe kanë vlera, AA-ja, variabla AA që po kryot, edhe ka vlerë default, po edhe nëse bëhet pas këtu dy argumente e ndron. Në rastin këtu e ndron veç e para. Hajtë që ta pja u kalzoj këshu pak me shembul, pak ma gjërësisht, njërë që ta kuptoni, edhe mu ma shumë tutje nuk do të shkojmë. Po e komentoj këtë, për shkak se këto janë destrukturime, edhe destrukturime ndryshme, që vetëm na humbin kohën, mos ta lëm këtë sesion me na kalu, pa i kalu këto materiale që ka janë, në mënyrë që në sesionin e ardhshëm ta përfundojmë JavaScriptin edhe të vazhdojmë tutje. Pse po e tham këtë? Në mënyrë që të kemi më shumë kohë mi u përkushtu dy projekteve të cilat i kemi si pjesë e bootcampit. Okej, hajde tash ta shohim qatë shembullin që ishte më herët. Çka pa, do me thonë, kur janë këto edhe variabla me vlera default, po edhe që munden mi u bo pas që mundet me ju bo pas vlera 3. Hajde ta shohim. Do me thonë, ishte si konstant, është syntax objekti, edhe po i bohet asajnë vetëm a-ja që e ka vlerën, le themi 20. Qfar do vlere që ka? Këtu po i themi që vlera e a-s, e b-s, kam ju dhonë, një variable a-a, po mund tjetë edhe tjetër variable, që default e ka vlerën, le themi 100, edhe bëja, bëja, që default vlerën e ka, le themi ku ta di, 200. Ja kështo. Ashtë kjo sintaksa, këtu janë byllë, është regull. Në momentin që ta shumë dëshirojmë i thonë dokument, ta marrë për këtu, në momentin që unë dëshirojmë i thonë dokument write, le themi AA-ja, edhe bëja, që shifni, që kjo bëbëja ka me pas 200 vlerën, për shkak se është këtu, a nuk është bo edhe një vlerë tjetër, nuk u kanë edhe një bë, për shembul të asom 20. Nëse i shkanë, tash në vend se tjetë 200, do të kishte qenë 20. Ja, po e largoj këtë, ti shojmë që vlera e kësaj bëhet override, më falin nga 100, kalon në 20, ja, ku e kemi 20, Në qoftë se kjo do të kishtë qenë B, kjo do të kishtë embed 100, e kjo tjetëra do të ishte ndru 20. Ja, ku e keni 100 edhe 20. E tjesht është, vetëm se ashtu pak ma shumë karaktere, a nuk është diçka e komplikume. Okej, object literals, na specifikum objekte edhe tash, po tashojmë cëllët janë regullat,
për me specifiku objekte në mënyrë të shkurtuar. Cëla jemi shtata? Object literals. HTML. Object literals. Edhe script. Ja, kështu. Ok, kur e banëm në sesionin e kaluar, për shembull const car, që ishte kështu, a i mundesh keme pas atribute edhe metoda. Në më thonë, për me specifikuti një atribut, vlen regulli i pair, i qiftit, e që është key value. Qka i bjen kjo? Do me thonë mund tjetë car, ku ta di brand, ose car, qka do që tjetë? Weight, ose qka do që tjetë? Name, edhe diçka, pason vlera. Për shembull ta zon b m v ku ta di kështu. Edhe mund të jetë weight ku ta di, hajde po supozojmë 1 ton ose diçka. Color. Mund të ketë edhe tjera, mund të kemi gjithashtu tash përpos këtyne që janë ashtu vlera të thjeshta, e kam fjalën string apo numër apo diçka, mund të definojmë edhe funksione, le të themi move ose change gear ose diçka, po hajt move po i them. Edhe mund ta definoj këtu një funksion i cili thot diçka, ku ta di. Hajde për shembull, le të thojë console log car is moving. Ja, kështu për shembull. Edhe tash, nëse tu mi ju qas name-it ose weight-it, e dim, ishin dy mënyra. Mundemi përmes console log car name, ose mundemi përmes console log car c index weight. Edhe, më falni, edhe gjithashtu mundem edhe me i thonë car move, kuptohet me klapat, në mënyrë që me ekzekutu, edhe tash shkoj të këfajli i duhur, në pak, ja këto, shikët, edhe tash oft, a mos kombate një kabim, value is not defined, në cilin resht, në reshtin 11, që ka puna thot, këtu e kam harru këtë, në falni, ja ku e kemi këtë është në regull, edhe këtu dikun console e kam shkru mirë, këtu e kam shkru mirë, këtu e kam shkru gabim, falni. Ja tash është gjithë shka në regull, shojë. PMVX5 një edhe car is moving, kur është ekzekutu kjo. Ja edhe tek object literals, e kemi object literals syntax, thot, do më të regon se dy pikat e ndajnë property name-in, apo nëse mund t'i them qelsin, edhe nga pjesa tjetër e dy pikave vendoset vlera, key value ose property name value pairs ndohen me presje në fund, edhe është me rëndësi që në fund që to mos të ket presje. Pse mos të ket presje? Në mënyrë që të dihet që kjo është e fundit, por nëse këtë nuk e kemi edhe e kemi kështu, e shojmë që, vetëm edhe këtë të largoj, e shojmë që nuk marim do një gabim, mirë po, sugjerohet në best practices që mos tjetë kjo pjesa e presjes që është në fund. Okej, kjo është object literals, këtu është një shembull i thjeshtë, një variable swapper, që i ka disa fotografi mrena vetës, i ka pozicionet se ku duhet me dal, edhe e ka një function on swap, shka me ndol, për shembul nga smile, me kalu në grim ose në tjetër, ku shumë e ra, shembul e komar prej në internet, nuk është disë shka funksionale, vetëm për ilustrim. Spread operator, që kjo operatori me tri pika, e shojmë që kjo syntaxa, kur i themi tri pika edhe një emër, na mundëson shumë gjana me bo. Ka raste kur që kjo syntax përdoret në areja, ka raste kur përdoret në thirje të funksioneve që kemi me pa më vonë, edhe ka raste kur
përdoret në objekte. Mund son kopjem me bo, mund son plët gjana. Përshkojt të dokumentimi këto, edhe keni me potash disa gjana, qka nga mund son me bo. Ja për shembull, shumë e thjesht, një funksion, vetëm pak, ta rrisim, ja shto, një funksion i cili e bën mbledhjen e tre numrave, shumë e thjesht, i pranon tre parametra, qa do parametra i mbledh ndërmjet veti. Qka ka bo tash, e ka bo një numbers, një array me disa numra, edhe tash qka ndodhë realisht, të bëhet destrukturim. Do me thonë, x të ypsilonit zetit, ju jepen vlerat përkatëse, gjithësisht x i njëshin, ypsilonit dyshin, zetit treshin. Ja, përmes që tre pika, që mundet me ju bo pas, do me thonë një funksionit caktum. Po ja këtu e kemi sintaksën atë të njëjtën që unë e kam këtu, do me thonë, kur përdoret në array, kur përdoret në object, edhe kur përdoret në function, një sekundë falni. Ja, këtu e kemi tash edhe me nga një shembull. Shembull ta zojmë, ta gjej një shembull me areja, ku bëhet për shembull vendosja e një areje brenda një areje tjetër. Ja, për shembull e kemi një arej parts, që i ka vetëm dy elemente, dhe shojmë një arej tjetër lyrics, që në mes të head dhe end po vendosën krejt këto dyja, dhe më dhëtë që të dyja tash kalojnë këtu. Për me e po këtë, le t'i themi qështu, më të shkoj me bo fajla 3 edhe me harqu ko, unë mund t'i bëj paste këtu, edhe mund t'i them console log edhe lyrics. Ja ku i kam. Head edhe mandej vin shoulders, knees edhe mandej end. Ok, mundet me pas ma shumë se kjo, shembul mundet me qenë kuta tijone, mundet me qenë diçka që shto, edhe një tjetër const part 2, që e ka shembul numra pasen 4 këtë, edhe mundesh me i thonë ndështë anë fund, ose ku dhe hoft, mundesh me i thonë për 2, edhe tash, momentin që unë i bëj kapi këto, edhe i thamë, dhe në vetëm pak, port, ok, tash, zdi a i harron, kur i them kështu, vetëm tasha, ok, për një, për dy, edhe L, për një, për dy, shtrekull, console log, L, shumë që tash e ka 4 dhe 6, në kur që atë speciale, të më thënë e thjesht, edhe këtu shumë si bëhet kopimi arejave, është një arej me numrat 1, 2, 3, në arejnë e 2, po dojmë i pas vlerat e njëta 1, 2, 3, ja ku e ka po, po të regohë këtu se është e njëta, sikur me e pas përdorë slice funksionin, që është high order function, që përdorët në arej. Ja këtu ka edhe raste tjera, që për shembol me i bo concatenate, me i bashku dy areja, në vend se me i bashku me arej një concatenate ose concat funksionin arej 2, i ka bo kështu. Në arej të par, i ka thonë që është arej par bashk me arejnë e 2. Edhe tjera të ndjajshme, ta shojmë tash në objekt pak, ja ku i kemi objektin e par, objektin e 2, për me e klon një objekt, në dhe ne ka definu një variabël, një konstant të re, edhe vetëm se shifën, vetëm se dalon klapat. Nuk janë klapat për array, klapat katrore, për janë klapat gjatrore, edhe kjo shojmë që tash komplet objekti një, e që është kjo, e bën copy në këtë. Ja, për shembul, për e marim këtë, edhe për e bojmë paste këtu, edhe në momentin që i thamë console log clone the object, e shumë që e kam të njëjten, foo bar edhe x42. Ajo, ka raste kur për shembol bon merge për mes funksioneve, edhe ka plët raste tjera, ta shojmë edhe rastin kur është
me funksion, më sta ka përcejnë edhe kështu, ja shojmë që i bëhet pas, i bëhen pas një objekti caktum funksionit, edhe më ndej funksioni e trajton, gjithësisht e këthen prap objektin, Munden më ju bo tash, munden më ju bo pas, ma shumë se një objekt, përshka këse tash kjo nuk i dalon, këtu me thonë veç numra ose veç arej. Këto janë, është fjala më shumë argumente, ma mirë me thonë, më shumë parametra, e ato parametra munden me qenë objekte, munden me qenë qka dojnë, që ku është tirë funksioni me dy objekte, gjithësisht me dy funksionet e më sipërme, edhe shojmë që objekti rritash, që ki merged object, është kjo edhe kjo të dyja që ju kanë bo pas. Nëse e këshim pas edhe një tjetër, e kur ta këshim thirë merge funksioni, këshim bo presje OBJ3, ajo ishte marë si property i tretë i objektit. Kjo është ajo që kanë dohë me këtë destrukturimin. Realisht me këtë sprit operatorin, po kjo din mandej se si mi i radhitën, si me e bo rështimin atyre. Rest parametrin, ta shofim qëtë sprit operatorin, që ishte me tri pika, ta shofim se si mundemi na mi abo pas, si mundemi mi abo pas në një funksioni, ja ku e kemi rest parameters, kjo të regon që mundemi me pas një funksion, i cili pranon pa kufi parametra, ne mundemi për shembull të parin në dytin ose 10 parat me pas parasysh se si mi i trajtu, ndërsa të mbeturat muj me i mbledh për mes 3 pika edhe emri i arejt, edhe mandej munde me i trajtu. Letë themi, më falni, letë themi që ta kryoj vetëm një file, më staroj. Date rest parameters html rest parameters. Letë themi që hajtë tjetë qka pak ma kështu ma praktike. Letë themi që e kemi London const, letë themi object-oriented programming, OOP, edhe i kemi disa studenta. Name, këta di, and, edhe të zojmë ID-er, së pozojmë e ka, ose ajtë me numra le tjetë, 120, për shembol e ka ID-in, tjetëri, diçka tjetër, tjetër. Ja kështu, këtë diçka kështu, edhe këtë diçka ma shumë. Ja kështu. Po supozojmë që to janë studentat të cilët janë të regjistruar në London object-oriented programming. Ose të paktën, kjo është lista që fakulteti ja ka dërgu profesorit se që të nëzonsa kanë me jarë në provim. Po le të supozojmë që në këtë provim në object-oriented programming mundet me shku edhe tjerë të cilët janë të viteve të kaluara, po ata nuk i kanë dorzu listë. Le të themi këshu kemi diçka. E tash, qka mundemi ne me bo, është mundemi me thonë kështu. E kemi një function, ose le të themi const, edhe i themi opStudents, edhe tash mundemi me thonë. Le të themi ID-n x studentat, qka jam të thonë, unë është kjo, për mi jam spjeku pak ma mirë se qka po du me bo. Se s'pëdi me fjallë, sa jam t'ja u thonë sakt. Fakulteti ja ka që listën, për shembol, ose ka mundësi profesori e ka një listë ku i ka shënu studentat që i ka nërdhë atë semester në ligjerata, gjithashtu, për shembol, edhe është një listë tjetër që fakulteti ja ka dërgu profesorit me studenta. Letemi këtu ka
ma shumë studenta, janë 4, le të themi, ose 5. Edhe është, studentët që i din profesori, për shembul është Andi, tash më stëm japë të një erar, endës pësaj që jepë, është, ajtë po i pa i vishme shkrojnë të para, është Ergysi, edhe është Dorarti, ndërsa, studentat tjerë që munden me i ardhë prej listës e fakultetit, na mundemi me i thonë other students. E tash, unë munden me i thonë console log, ose document write. Edhe me thonë studentat e njohur nga profesori janë për shembull Andi plus ose me e boj me template literals mir Andi është Ergysi dhe është Dorarti ndërsa munde me thonë document write studentat cilët janë të panjohur për shembull nga profesori janë other students to string. Ja, kështu, për të pas edhe other students në list, na duhet t'i shtojmë edhe disa, le të themi x-i edhe y-i, të cilat i kanë ID-at më ndryshe. Edhe tash, vetëm se të sigurona që janë në fajlin i duhur, është, kështu, refresh, edhe, sigurohemi që këtë kemi thir edhe sigurohemi që ja kemi po pas arejn OOP shojmë tash i kemi objekte edhe tash këto objekte neve për në interesan nga këto e marë name-in. Ose, këtu mund t'i them, other students for each, edhe mund t'i them student document write. Edhe mund t'kem, dhe me thonë së, pik në. Haroj me e mbyllë këtë. Tash, cannot read property name of undefined, në që farë reshti. Okej, këto tash, këto që kanë ardhen. Vetëm një sekundë. Esenca është që, këtu tash kër e thirim funksionin, tja specifikojmë OOP e 0-ës, OOP e njëshit, do me thonë pejapim Andin, pejapim Ergysin edhe pejapim Dorartin, ndërsa pjesën e mbetur me ditën me e marë. Mirë për tash, kure bëjë kështu, nuk kam nevoj për këto nejmat fare, po une nuk po dua shtu, vetëm pak. Letë themi, po e bojmë vetëm me këto, edhe më ndej përshkojmë edhe njëherë, për ju të regoj se qyshme i bashkan gjitë edhe tjerë, vetëm se kështu tash kur është me OOP-n, i shfaqë, dhe pak, OS, OS for each, S document write, a kam dhe një error, dhe pak, nuk kam error, qafë qka këmë po kabim, const OOP students, e barabartë, kjo e pranon një, realisht mund të pranoj më shumë parametra, e që gjithësisht tash që ka dënë me thonë kjo, dënë me thonë qështu, unë ja këmë po pas gabim, dënë me thonë tash, kjo ka me qenë kështu, ku i bojnë pas komplet këta studentat, e tash, vetëm taris, tas vëgloj pak, diri sa ti baj paste, ma ndeje resprap, kjo tash e din se kush janë studentat e par, e kush janë
ato other students. Ja kështu. Edhe tash kjo other students janë këto, ndërsa këto tjert i lajmë me andi, kush ishte tjetër e kysi, edhe dor arti. Ja kështu. Tash kur e bëj refresh, e shohim që është në rregull. Është andi, e kysi, dor arti, edhe x, y, vetëm lejoni që t'i them to, ose direkt këtu në document write, le t'i them nga një break. Ja tash, pak, document write, ok, ja, edhe këtu le t'i ndaj me presje, tash po e shifni, i janë bo pas disa objekte, gjëqësisht 5 objekte, janë bo pas 5 objekte, 3 objektet e para e kemi dytë që janë andi, ergysi dhe dorarti, ndërsa për studentat tjerë, gjëqësisht 2 objektet e fundit, mund t'jene edhe më shumë, ne i trajtojmë ashtu në mënyrë të panjohur, i iterojmë që të gjithë jaku i kemi. Kjo është që ka ndodhë me rest parametrat. E keni pa për shembul, tazojmë PHP, letë supozojmë lidhja me MySQL-in, ose PDO, tazojmë pranon disa parametra. Hajde po i thamë une MySQL-i. Për shembul, e pranon hostin, e pranon username-in, e pranon password-in, edhe e pranon për shembul database, mirë po si opcional. Ose pranon për shembul database, ku ta di, pranon edhe diçka tjetër, x, y. E tash, kur është shkru kjo funksioni, le themi var, realisht, const, MySQL i, është konë host, username, edhe password. Ndërsa, DB-je tutje që në dokumentim zakonisht e gjeni kështu. E keni po, për shembol, DB, ku ta di, pëj tham type, edhe pëj tham other type, palitit i qka. E tash, këtu tash këto janë, argësë tjera të mbetura, më falni, më staroj këtë, e tash që ka ndodhë këtu, kryhet procedura me hostin name-in që ka duhet, edhe mandej janë parametrat tjerë. Qysh mundesh me i trajtu këto, për shembol mundesh me i thonë, ja për shembol le themi, për e thiri MySQL-i funksionin, me le themi localhost, root, edhe passwordin 123345, edhe le temi edhe database-i, ku ta di, qëfar do database-i, le temi shop, edhe po supozojmë gjithmon le të ktheje, kur bot fetch i query-ve, le të ktheje më për shembul array. Ja kështu, edhe kjo thirje tash, mundet me na mundësu, që me host, username edhe password e baj për shembul connectin, ndërsa me këto tjerat muj me vazhdu tutje me bo gjana tjera, me thirë databazën edhe me set një setting që qka do që kthehet arej. Qështu mundet mu përdorën kjo rest parametri. Ok, computed property names, qka janë computed property names, ashtë feature e S6-et, edhe në mundëson që në mënyrë dinamike me i kalkulu parametrat apo properties të ndonjë objekti. Janë dy shembuj këtu, ku shembuj i parë, do me thonë, e shifni që këtë këtu, që është, do me thonë, variable string, që është
type i string C, këtu e ka përdor këtë C-n si emërtim për një property të ri, i cili ka me pas vlerën 15. Okej, okay, tash pak ma, me thjeshtu pak më shumë, vetëm se një sekundë sa ta kryoj një file të ri, edhe t'i themi computed properties, ja kështu HTML, properties script. Edhe tash do me thonë është rasti ku une qka baj? E kam një variabël, le të themi, hajde për shembull, qka me i thonë bre? Qka do që tjetë? Për shembull, ku ta di? New property, le të themi është name. Edhe tash, property name në objektin që do ta specifikoj tash, po du ta OBJ, po i them. Le të themi objekti e ka, ku ta di, osaj që po i them, car, edhe objekti, ja kështu po i them, wait, ky ka name për shembol, ku ta di, ja kështu, ka, ose ta zëm, ku ta di, zdi atë qëfar modele ka, po vetëm po e shkruj që ashtu. Make Mercedes, për shembull. Mercedes. Edhe tash, për me kriju në mënyrë dinamike një property të këti objektit, mujmi mi thonë V, edhe 2 pika, le të themi ku ta di, 2 ton. Palitit, qka do që tjetë. Edhe tash, mund të me console log objektin, gjithësisht car objektin, edhe të mpak sa ta gjej këtë tren, sigurona që e kemi zbraz, ja ku e kemi tash edhe weight, shifni, është një property me emrin weight, edhe është dytar. Kjo është mënyra si mundemi me, në mënyrë dinamike me dhënë property një objektit, edhe është rasti kur këtë e ka numër edhe vetëm ja bashkan gjithë kësaj. Kjo është e njëjta si kur me thonë këtu wait, ose me pali dhe shembol, po ja, për shembol, ja, kjo është 3, edhe munde me i thonën wait underline, edhe tash këtu me i thonë plus. Edhe kur ta bëj refresh, ja tash kjo bëhet weight underline 3. Ose mund t'i kem dy variabla, ku ta di, le të themi h, high, edhe p, performance, edhe tash mund t'i kem h plus p, a, është high performance, a nuk është, ja ku e kemi high performance, vetëm të shof. Qëka është puna këtu, një kom të thonë yes, ndoshta nuk e kam rujt, ja ku e kemi high performance, yes. Kjo është sa i përket computed properties, property names, edhe jemi tek fundi, apo tek pjesa ku mundemi me diskutu gjana nëse eventualisht diçka nuk keni kuptu. A ka t'i kush me pyjtë diçka? Nëse nuk doni me hap mikrofonin, vetëm shkruni në chat, ju lutna. A ka t'i kush me pyjtë diçka? Okej, okay, une po e marë si jo, me që nuk vë përgjigjeni. Të doshën DX në YouTube, kjo është qka kemi përgatitur për sesionin e sotëm. Mund të na parashtroni pyetje në grupin në Facebook për programera, ose mund të hapni një temë diskutimi, ku për pos meje mund t'ju përgjigjen edhe antarë tjerë. Shihemi në sesionin e radhës.